Men ya makamar, sedot vay martes.
sun. Faleminderit Salim, faleminderit Eja. Ofrenes shumë goja, faleminderit shumë për atmosferën, për gjithçka që sjellë për emisionin Një Kafe Lave, për shikust. David, faleminderit dhe juve shumë edhe një herë po i them, sepse na keni gëzuar jashtë mase për këtë punë. Meritat janë tuaja bashkë me stafin tuaj. Edhe unë për falenderoj për zemërsisht për mikpritjen, për gjitha që, bëj, që, që i bëni për emisionin Një Kafe Me Lapi. A të rëndërmen që e zaj sa? Se Salimi këna i në shkoje... Po jelë që më renin Nuridinit, Nuridin Fetau. Kështu që... Kështu që... Me këndu për të mjërë edhe, edhe të kjoj kodi shka të rejë, kështu shka... Batut, batut. Batut, që ka të rejë? Bashka në gjitët mu me të forë. Bashkë në atisën e batuta. Ma në bashkë në bashkë. Jo, e spekazë, se si jam për televizion. Mas i rrëve muë, jo sigurisht ka vjetë dishka. Në atë fitness të unë jam arsimtar, do të përinë shkollë. Kështë se... Në latë më rëcili. Ari, si nur, më s'ka ndohë, dhe shka nuk ka ndohë, ka ndohë, shka ndohë. S'ka zonë krytë. Unë e di që një fa mënyre dhe më thonë, se cëri për juve që jeni këtu, kini një respekcion shumë madhë prej bashkëqytetarëve të juve. Më thonë, unë e di që edhe ajo mikpritja, dhe më thonë që po erë një musafir të kju, nuk e lëshoni atë musafir që ashtë letë. I jep një më hongë shumë e fërygni që thonë mirë, që mësë me mujtë me ecë për atonë, o i qëtë një për me pi mirë e që mësë me mujtë me vëzitë. Që përdojnë të e pjona populluar, e me vëzitë. Po, tashtë, kur jemi bashkë këto, vjemi me emisioni Një Kafe Me Lapi, unë e di që një kontribut malë, më duhe që ju e keni opë edhe në Prishtinë, edhe në Kosovë, përgjithsi. Keni qenë prezent shumë shpesh, keni qenë për mbrëmje, keni qenë për dorësma. Një periudhë ndoshta këtë tjetër, një periudhë këtë ndryshe prej sotit ku jemi. Po, Lavi, është e vërtet kështu. Na cekëm edhe pak më herët, sa jemi konë këngëtarë lokal, vetëm për Kumanovën, nuk të thotë që si kemi po asa të blera, sukur që kemi edhe sot, është e njëjtë. Po, kur këna fillu, me bo gjirime, me bo inqizime, me u njoftë me poplën shqiptarë anë mbonë, kemi kuptu se arti e pas ka vlerën e vetë. Me atë respektin ndaj nesh që është bëhë, ku do që kemi shku? Unë i falemderoj, pa mas, ku do që janë shqiptarë? Në diasporë, edhe Shqipni, besa drejt me thonë tash kohët funit,
me këtë Facebookin, që është Parhop, kam kuptu se në Shqipni jam shumë, shumë i mirë pritën, sa as vetë... Nuk i ke paramendu. Nuk i kam paramendu kur. Shto që i shof komendet, i shof shkrimet, edhe vetë me vetë e me ndonë, kam athu, pse unë kam, nështë as kam punu vëllë, qatë shumë që më paskan dashtë. Edhe kjo të tëtë mune me kasetën Iliriana, kur ka dollë kaseta e vore Iliriana, beli beli ti mund me konë shumë, nështë edhe i ri. A e din? Po, e din, përshmi. Qa e kaset, ka bërë qatë shumë bom, sa vetë se kom prej. Sinqerisht, në të kohë, nuk e di, tash, mund thamë, do të kësha prit që ashtu, nështë do të kishë pas me ndohë dhe qëka të one. Nëj, që më thamë. Që të në fama e ka edhe atë këtë të keqen, se të jep të poshtën. Këtu kështë të thamë, po për fatë të mirë, jo, të unë s'kanë diku negativisht, kanë diku pozitivisht, kam jam munu me rujt, atë tradit jam munu me rujt, atë vlerë, edhe, shtu që, falë asaj që dëpërtu si Gjeza, si Ismeti, si une, edhe Drita. Një përshëndetje për Dritën. A tronë mena? Po, në e shëndetje. Në e tërbëndarë, ma kujtut. Pra, përshëndetje për edhe për Dritën, la, po edhe për ketë, këta që e shqyqojnë që këtë emision t'juin, se thash, është e pamunshme e pashmangshme një stë e njëshi televizionin, mësë më dhezë dhe mësë bu përmen një kafe me labi. Eshtë dhe një labi me kafe. Një labi me kafe. Për këtë viteve të më parshme, ishte pak vështirë të deportosh. Kështu që thash flasë për vete, flasë unë përshkak mua arsimi pak më kanë dalë me muzikë, ishte i shajtë të rrushëm që ta kryj fakultetin edhe t'uin përësojmë se arsimtarë.